Mirë se vini në lidhjen e shkurtër. Sot data 7/7 ishin çështat e Barbardës, të cilët gërmonin për diamante. Diamanti është miku më i mirë i vajzës, thot një këngë që duhet nënvizojmë se është kënduar nga Marilyn Monroe. Monroe në të vërtetë quhej Norma Jean, por ky ishte një emër fshatar. Fshatar nuk është turp të jesh, po ca e kanë problem. Problemet e klasës parë janë të lehta për një 38 vjeçar si unë. Unë ka 3 shkronja, dy prej cilave janë zanore. Zanoret ka 3 rrokje. Rrokje është edhe folja, atëherë sikur rrok dikë. Dikë bën mirë ta rrokësh herpasherë se ndryshe çmendesh. Çmendina është një kompani produkt funksionesh me shumë humor. Humori i mirë të zgjat jetën dhe ta bën më të bukur. Bukuria është subjektive dhe ka lidhje me simetrinë e fytyrës. Fytyrës tënde do doja ti bija një shpullë, por paske më shumë se një. Njëshi është numri i parë dhe mund të gjendet në titujt e shumë këngëve. Këngëve të sotme u mungon pasioni. Pasioni i Krishtit është një film nga Mel Gibson. Gibson është edhe një markë kitarash. Kitara është instrumenti i preferuar i Eric Claptonit. Eric Clapton sot në klubin e mëngjesit do të këndojë Change the World.